ndryshesh me stil është veçanti. Ti je në mod, është arritje. Dhe për të gjitha këto kujdeset Berlin Text. Vishu mirë, vishu lirë. Ju mirëpresim në Berlin Text Outlet. Faleminderit që kujdesesh për ne në Alpazar. O, sa më pëlqen kjo vjetja imi e mua. Shki nga t'ja njësë nga për para. Nga do t'ja filloj o vjetja imi. Do t'ja filloj nga fytyra. Ti, o vjetja imi, ke hunden më të madhe në gjithë fisin tonë. E paldere, paldere. Edhe të jesh krenar edhe të mburesh për këta. Mos u mërzit, se edhe hunda e madhe e ka një avantaj. E ka. Prandaj, mos e bej operacion plastik. Dëgjojmë mua. Mos e prek hunden me dorë. Paldera. Edhe ata që kanë ndërhyrë, shumica janë penduar. Lëre undën ashtu si që ke bio administro undën që ke, se unë duaj që undën ti me ta trashgojnë dhe kalamajt e mi. Po, si do mos a ideali manë që të bejë, unë do ta ketë undën a më të madhe se ti me do ta ketë. Djali do ta ketë undën me të madhe se ti men, a, shode, pa, po koka, shiko koka nëri, ke kokën me të male në gjithë prefekturën e Tiranës, se, e di si thotë, sa më të madhe ta kesh kokën, aq më truka, ja fuzi kotë, e ka njeri fshati ti me të madhe kokën, se unë idiotësh, kure e ke kokën e madhe, të thonë, o kokë madhë. Kurse kure e ke të vogël kokën, të thonë, o kokë gorica. Upu, ku shpe erdi mua. O rala kujtë po vjenë eri. O po ti ke kushen me të madhe. Me të bukur, shiko që shlonë, shiko. Gushën që ke ti, nuk e ka njeri. Të plot, të bukur, të fryre. Në form dardhe, që kur varet, po që, tak, unë e ledha të këqe, tak. Kena një si që të tjerët e ndërrojnë, por nuk e ka në. A, sa më përqenë. Ore, si shpuna, sa më fosë që zbresë unë, ashtë më të më dha bëjnë gjerat. Si ka mundë si? Disa e ka mundë. Ajde, bark, ajde. Parkun që ka mune, nuk e ka njëri. U, po unë arova cicat, dale njërë. Edhe cicat, këri shikoj, ullet që këshurë. Cicat që ka mune, i ka në zili dhe gratë. Që po të vija su tjena, do të kishe numrin 9 e ca. A, qate shkrua, ere, qate shkrua, se m'gjeli mendjet e barkure. A, ti ke bargun me voluminos që ka tërë dy njaja. Se ka tërë dy njaja, vetëm mune kam. A, qa ka parki barke. Sa ta dini juve. Unë të bëjë thirje. Mos të dopsojesh dhe të haqë sa të mundesh. Pa limite. Se da pa limitur. Mos dëgjo që thonë njerëzit thashe e the me gjinja. Që thonë a i bark deri. Bark deri.
E studi, se të kandidat të jesh krenar për barkun që ke. Ure, sikur lola në qikë. Sot po e mbyllë letrën. Pa, pa. Po e mbyllë sot letrën, se herës tjetër do vazhdoj me poshtë. Me shpres që letra të të gjenë shëndoshe mirë, edhe po pres me pa durim përgjigjen e letrës që të dërgova. Me respekt, vetja ime, ashtu si që jam. Se po shikoja lajmet në radio. Ha mu. E çfarë është kjo koronavirusi? Është një gjo që të qënë shu për një jetë më atë mirë më dho. Aaaa, do thënë është si kjo lotaria amerikane. Po mu, paka shumë, vetë se kjo është lotari për në fetë satam mu. Aaaa. Bëhesh djali mirë me atë. Aaaa, sa mirë. Po si bëhesh djali mirë? Thojnë tonë, sa djali mirë, ka keni shkreti. A, mësë talë. Por zotën po më. Po që ka si tip së mundi pra. U, sa impreh, ti e tim morë. Si ka pëgjonat në flutërim tim. U. Ure, po nga ka ardhë kjo koronavirusi? Kjo vjen për ushimit kinez, morë shok. A keni ti për ushimin kinez? Jo. Si s'keni, mo, din qa hojnë ata, mo. E qa hojnë ata? Qa s'hojnë, mo. He? Qenë në tjegull. Ha? Mo që krudo. Dhe sub në lëkurisht natet hojnë, mo. A, leta një mos në shpif. Kjo sa kur gjo, mërë shok. Se? A ki kërë në i herë i pasën ti? Po. A ki hongër në i herë buk me qofte? E, dikur. E, mo, ata në vend buks me qofte, ka në buk me 10 cm gjarpen, mo. Ha? Por zotën, mo. Edhe kur e vend t'i kanë bëhet 30 cm, mo. Ale, të rinë, mos në e shpif! Qo me të shpif, mo, shok? Ti s'din gjo hisë m'duket? Ja! A din kush është ushimi mo e shpifën për kines, mo? Kush? Mishi i qingjit. Qo thua? Mo, kjo është vesh moja icebergut, mo, shok. A din atë e si thujnë asoj që i banë qeni, mo? E kaka! Bravo, mo! Kaka është mbëlsirë kineze. Ore, po pse nuk thua ti që të hapim një mbëltore kineze me qëse është kaka palek? Sa mirë t'ka shku me një, mo! E, po si për e vej me emrin, mo! E, kollaj fare! Si, mo! Mbëltore kako virusi! Dashurmiq, kjo ishte gjithçka që kishim përgatitur sot në këtë mbrëmje të së shtunës për ju, këtu, publiku në sallë dhe telespektatorin. Shpresoj se kemi kaluar një mbrëmje me të qeshur atë cilat uroj me zemrën e shpirtë. Unë dhe stafion, mos mungojnë kur në familjet dhe shtëpitë tuaja, midisa mos mungojnë kur mes në shqiptarve. Duke lut takimin e radhës të shtunën tjetër në orën 21, ju falenderoj nga zemra që ishit me ne, natën e mirë! Bashkë të qeshim
male, kemi në në rëmë të bar. Kolumbina e jam bra, parot e që po mi shqiptar. Jemi në verra sarjan, e gjithë botan në kam zili. Do bën qipërin e male. E në kryusin as njeri. Të gjithë këndojmë me një këngë e bukur melodia. Në vendin tim, në vendin të një iqë më ndur, të gjithë iqë më ndur. Me zi po pres, kur qeli të pastroje. Tot nuk bon që në këtë jet, bosat i kemi në pushtet. Pra na junja vëjkam ga. Por i lindim nuk ka fjallë, nga shkojeta me premdine. Jam shqiptar, jam informal, leja pjetën për tatime. Historia, origine, kombitin, pentru mie qeveria. Të rëzojë Shqipërie. Të rëzojë Shqipërie. Kusha ju nuk do të donë, të vinë dhe buzën në gaz. Të ishte se si një ditës dhe halë e pilin të pas. Me një gaz dhe dhe humor, aku se rëndozim zjarë. Come here!